Είμαι κάτι. Συντέτε. Komisioni i jashtëm i Parlamentit Evropian miratoi dje për këtë rezolutën për Shqipërinë me dakordsinë e plot të dy grupeve më të mëdha të Parlamentit Evropian, Partive Popullore dhe të Socialdemokratëve. Kjo rezolutë thekson edhe njëherë problemet më të mëdha që ka Shqipëria përpara. Bashkimi Evropian e mbështet plotësisht integrimin evropian të Shqipërisë, por nuk do të bëj asnjë kompromis apo lëshim të kushteve të vendosura në 25 mars të vitit të kaluar. Pra rruga evropiane dhe çeljes negociatave kalon vetëm përmes plotësimit të gjitha kushteve. 2. Zgjedhjet e 25 prillit do të jenë vendimtare që Shqipëria ose të përparojë me shpejtësi me çeljen e negociatave të antarësimit ose të mbetet përsëri në vend numëro, apo mos më keq të bëj hapa mbrapa. Parlamenti Evropian, duke mbështetur vendimin e Këshillit Evropian të 25 mars të vitit të kaluar, ju kujtoj edhe njëherë të gjithë shqiptarëve se krimet zgjedhore të dosjeve 184 dhe 339 nuk do të amnistohen. Me këtë paralajmërim, ata japin mesazh të qartë edhe për zgjedhjet që po vinë se do të ketë zero tolerancë për çdo manipulim, presion apo tjetërsim të rezultatit zgjedhor. 3. Liria e medias, e cila vazhdon të jetë në një trysni të jashtëzakonshme nga pushteti dhe oligarkia, përbën një tjetër vit të kuqe për Shqipërinë. Çdo tentativë për të vijuar presionin ndaj medias dhe nëpërmjet saj ndaj zërave kritik të qeverisjes do të penalizojë përparimin e Shqipërisë drejt Evropës. 4. Përdorimi i Shqipërisë si lavatrice parave të krimit përmes sektorëve të ndërtimit dhe pasurive të patundshme është alarmant. Këto dhe të tjera rrëzojnë çdo alibi të zëdhënësve të propagandës se fajin e ka Evropa. Dua të kujtoj të gjithë qytetarëve se Evropa ka vënë në dispozicion të Shqipërisë një ndihmë prej 1.15 miliard euro si për të përballuar pasojat e tërmetit, ashtu edhe për të përballuar pandeminë me cilën vazhdojmë të ndeshemi. Unë jam i bindur se populli shqiptar vazhdon të gëzojë mbështetjen e Evropës dhe gjithkohësisht është i ndërgjeshëm se është ai që do të jap zgjidhje të gjitha problemeve, por edhe pengesave të cilat na duhet të kalojnë vetëm përmes zgjedhjeve demokratike të 25 prillit. Me këtë rast, duke vlerësuar edhe një tjetër rëndësinë e zakonshme të zgjedhjeve që po vijnë, edhe si kryekusht për të ecur me një ritëm tjetër drejt çeljes negociatave, dje pataj takim me shoqërinë civile, ku u evidentua si problematike edhe nga anë tyre rëndësia e zgjatjes së afatit të vlefshmërisë dokumentave të identifikimit sa më parë për të gjithë zgjedhësit, pasi rreth 800 mijë zgjedhëse u ka skaduar afati vlefshmërisë dokumentit të identifikimit. Kjo gjë u kërkua edhe sot edhe nga kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, njëkohësisht është kërkuar nga ana ime si president i Republikës së gjithë institucioneve që të reagojnë sa më parë. Së dyti, nevojën e funksionimit të shpejtë, efikas me zero tolerancë të organeve të drejtësisë për të hetuar të gjitha krimet zgjedhore. Po kështu, një shqetësim tjetër është shtimi aktivitetet të ndaluara nga kodi zgjedhor, si që janë dhënje kontratash koncesionare, tendera publik, dorëzim lejesh legalizimesh, ligje që kanë impakt elektoral. Aktivitetet këto të ndaluara qartë nga kodi zgjedhor. Njëkohësisht, u theksua rëndësia e miratimit sa më shpejt të fletës votimit dhe po kështu edhe rëndësia e një fushate aktive të edukimit të zgjedhjeve, sepse nuk ka mbetur shumë kohë. Sot jemi rreth 50 ditë larg ditës së zgjedhjeve dhe zgjedhësit ende nuk janë informuar dhe edukuar mbi mënyrën e re të votimit, sidomos për sa i takon votës preferenciale që është njërisi për fat të mirë në këto zgjedhje. Fjallën e keni ju. Karimal Rizaj nga Syri Televizion. Partia Socialiste ka propozuar ndryshimin e disa ligjeve të reformës në drejtësi. Ligje të cilat prekin edhe ndryshime në kushtetuesen. Ju se rojtari kushtetutës, a do i kalon, do i dekretoni, edhe një pyetje tjetër, si socialisti vjetër. Si ju duket kandidimi i shefes e infektivit dhe inxhinieres Bozo? Faleminderit. Faleminderit.
Për çdo ligj që ka probleme kushtetuese, do të ketë apo dhe probleme ligjore, do të ketë një përgjigje të qartë shteruese. Së dyti, sa i takon kandidimeve të forcave ndryshe politike, këto nuk janë në interesin tim, por në interesin tim si presidenti i Republikës, me qëllim rritjen e besimit të qytetarëve tek përfaqësuesit e tyre, që ata të mbrojnë interesat e qytetarit, interesat e publikut, të mbrojnë interesat kombëtare në kuvendin e anshëm, është shumë e rëndësishme të jenë figura me sa më shumë integritet. Njëkohësisht dua të theksoj rëndësinë që qytetarët të shikojnë me vëmendje listat e çdo force politike që ata preferojnë dhe njëkohësisht të votojnë në ato lista për kandidatin apo kandidaten që ata besojnë që ka integritetin më të lartë për të përfaqësuar interesat e tyre në kuvendin e arshëm. Në mënyrë që t'japin mesazh të qartë të gjithë kryetarëve dhe kryetareve dhe të gjithë forcave politike, se cilët janë deputet që vërtet ata duan dhe dëshirojnë t'i përfaqësojnë në kuvendin e Shqipërisë. Zotë President, Firela Beleshi, Radio Televizion një ora. Me ndryshimet e fundit që janë bërë në kohë zgjedhor, janë ishur koalicionet dhe për këtë arsye Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të dalin me lista të ndara, por ndërkohë kanë nënshkruar një koalicion politik. Ju pas rezultatit të 25 prillit, kujt këtë do mandatoni për të formuar qeverinë, partinë që ka më shumë mandate apo koalicionin qoftë ai edhe vetëm politik që do të marrë më shumë mandat, marrë më shumë vota nga zgjedhësit shqiptar? Faleminderit. Unë dua t'i jap një përgjigje tepër parimore. Në këtë garë ka shumë koalicione dhe shumë forca politike. Nuk janë vetëm dy, nuk janë vetëm tre. Kështu që shumë e rëndësishme gjithë qytetarë shqiptar të nisen drejt kutive të votimit dhe me qetësi të vendosin se kë do zgjedhin, të vendosin edhe se kë do të ndëshkojnë. Vota është një mjet për të zgjedhur, është edhe një mjet për të ndëshkuar, është e drejtë e tyre të gjykojnë me shumë qetësi dhe objektivitet. Për mua është e rëndësishme procesi të jetë tërsisht transparent, tërsisht me integritet, vota çdo qytetari të jetë barabart, askush të mos intimidohet. Do të informojmë edhe më tej opinionin në publik për gjitha figurat që përfshihen te krimi zgjedhor, se janë shumë figura, në mënyrë që të gjitha të kuptojnë që s'do ketë asnjë tolerim për cilin do që përfshihet në një figurë të tillë. Do të bëjmë çdo gjë për të patur zgjedhje plotësisht demokratike të ndershme, po e kuptojmë që jemi në kushtet kur ka një tension që është krijuar në mënyrë artificiale dhe pasi edhe kemi patur ndryshime të njanshme, gjë që s'ka ndodhur kur në historinë e Shqipërisë. Me gjithatë, pavarësisht nga këto, do të bëjmë çdo gjë që zgjedhjet janë plotësisht të ndershme dhe shpresoj të gjithë të reflektojnë. Po i kosisht, pa dyshim që do të bëjmë çdo gjë për të ndëshkuar në mënyrën më të merituar, cili ndo që do të përpiqet jo thjesht të prekë një vot, por që do të përpiqet të largojë Shqipërinë nga Evropa e Bashkuar. Zgjedhjet janë kryekushti, u kam thënë edhe më përpara, dhe po e theksoj përsëri, dhe mos besoni asnjë lloj propagande të gënjeshtërt. Kështu që të gjithë qytetarët në mënyrën më të qetë, më civile, më europiane, të mos ndikohen nga asnjë lloj presioni, të mos ndikohen as nga situata e vështirë që ndodhen mediat, që është e pasqyruar dhe në raportin e fundit Parlamentit Evropian edhe në gjithë dokumentat të ndërkombëtare, as nga sondazhet e oligarkisë për të krijuar idenë mos ndryshimit edhe të përjetësisë kësaj lloje kënete, por të gjithë kanë besim se vota e tyre është fuqia e tyre e vetme që kanë reale në demokraci. Dhe kjo mundësi nuk u jepet çdo ditë. Kjo mundësi u jepet një herë
në 4 vjetë, ndërkohë që zgjedhjet e 25 prillit janë të rëndësishme jo thjesht për 4 vitet që vinë, por theksoj për 100 vitet që vinë, që Shqipëria të rifitoj kredencialet demokratike, të jetë një vend i besueshëm për të antarësuar në bashkimin evropian, dhe pse jo të arrijmë vendet e tjera, të cilat kanë qenë pas nesh, për para 15 vitesh dhe në kanë parakaluar, dhe kjo dhe tjetë sfida me madhe për të gjithë ne. Cilën pyetje? Të mos paragjykojmë rezultatet e zgjedhjeve. Mund të ketë çdo lloj surprize, nuk duhet t'i ndalojmë surprizat. Duhet t'ia lëmë dorë qytetarëve dhe qytetarëve të Shqipërisë. Kështu që tani ka vetëm një gjë rëndësi. Vota e çdo qytetari të jetë e barabartë. Të shprehet e lirë, larg çdo lloj intimidimi, dhe të informohen të gjithë për gjitha figurat që përbëjnë krim zgjedhor, i cili u tha qartë edhe dje nga Parlamenti Evropian që nuk do të tolerohet. Faleminderit.